Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se ardhët edhe këtë pasdite në Dita me ne, si gjithmonë në DTV Media. E sot do të flasim në lidhje direkte me një personalitet i cili është producent, regjisor, po ashtu edhe shkrimtar, pra ka një karrierë plot mbushur me aktivitete ndryshme të artit, pra e kemi kënaqësinë ta kemi në lidhje direkte sot zotëria Aurel Naçi. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit që keni gjetë kohë edhe sot me realizu në këtë mënyrë edhe po ashtu nga larg, por me realizu këtë intervistë. E vërtet. Si ka filluar rrugtimi juaj në fushën e artit? Ka nisur herët, më ktheve pas në një stin jete si që është fëmëria, që është gjë më e bukur për njerëzit. Si që theksova, ka nisur herët me aktivitetet e shkollës, në shkollën 8 vjeçare, sepse tani janë ndryshuar termat, është bërë shkollën 9 vjeçare. Kam qenë shumë i aktivizuar, kam qenë pjesë në teatrin e shkollës dhe ishin ato përjetime dhe emocione që na përcillte skenari kur e lexonin për herë të parë. Mua më pëlqeu shumë kjo, më intrigoi shumë kjo pjesë dhe me kalimin e viteve u rrit dëshira për artin, për teatrin e për kinematografinë. Vendosim shfaqje, për fatin tonë të mirë ne kishim një brez të mrekullueshëm mësuesish që kultivonin artin tek nxënësit. Dhe ne vendosim shfaqje me rastin e festave, tema sociale në korridorin e shkollës dhe ku audienca e parë ishin prindrit, ata që me ato duartrokitjet e tyre na motivonin që ne të ecnim më përpara në fushën e artit. A ke ndonjë moment që pikërisht kujtohet konkretisht ndoshta ndonjë shfaqje e cila të kalon ndresa shumë të mira prej që ke qenë fëmijë? Janë disa, sepse ne trajtoni dhe tema sociale për sa i përket shfaqjeve, por ka patur momente në të cilat mbetin në mendjen tonë, ftuam dhe radio televizionin e Korçës atëherë për të na bërë një intervistë për të parë nga afër dhe aktivitetet tona në shkollë dhe si fëmijë, flas në vitin 95-96, 97 ku nuk i kishim këto kushte as kamerat, kush ishte me fat që kishte ndonjë prindërit jashtë që na sillnin kamera për të patur në memorien tonë këto kujtime. Dhe ky ka qenë moment ku vërtet jemi ndier mirë sepse puna dhe pasioni që kishim si fëmijë u reflektua dhe akoma më gjerë në media dhe kjo vërtet na inkurajoi dhe na motivoi gjithë brezin tonë që merreshim me aktivitetet kulturore. Po, pikërisht kjo gjë është tepër e veçantë. Desha të fokusohen kur keni filluar me marrë hapat e parë në mënyrë profesionale në këtë fushë të artit dhe pikërisht ku, sepse ju keni disa fusha pra të artit që keni vazhdu pra me shkrimin, me filmin. Po e lidh paralel dhe me letërsinë, sepse letërsia dhe kinematografia gjithmonë ecin paralel. Çdo histori bëhet film dhe çdo film ka një histori në thelb. Të dyja kanë luajtur pjesë në formimin tim si letërsia dhe kinematografia dhe unë mendoj që një regjisor i mirë duhet të jetë dhe një prozator i mirë. Hapat e para në letërsi kanë filluar që në adoleshencë, në atyre viteve kur ishin ato brishtësitë e moshës, fillon të ndjesh dhe të reflektosh nga krimtaria jote, pse jo dhe nga bota jote shpirtërore. Megjithse ishin krijime amatoreske, po kishin bukurinë e tyre dhe origjinalitetin e tyre për kohën dhe moshën. Dhe më pas me vitet kjo u poq, gjithashtu reflektua edhe në skemë, po reflektua dhe në film. Dhe fillova të realizoj me filmat e shkurtër. Jetoja në një qytet të vogël, Korça, ku ishte shumë një qytet që ishte larmishmëri për sa i përket aktiviteteve kulturore, por vend i vogël për të na ofruar ato mundësi që ne kishim dëshirë, sa ato ëndrat. Ne kur shikonim televizor, programe të ndryshme, seriale të ndryshme, siç ishin serialet Friends, që ishin shumë të famshëm. Dhe kishim dëshirë të kishim dhe ne atë lirshmërinë që kishte ajo rini kushte dhe dëshira u rit për të larguar nga Shqipëria dhe për të parë një botë sa më të bukur, për të mësuar dhe një kulturë tjetër. Dhe kjo lëvizje, kjo ndryshim kulturor më bëri që të vazhdoj dhe më tej në dëshirat e mia, në pasionin tim. Po.
Çka ju ka tërhequr pikërisht në kinematografi, që ju ka inspiru edhe në filmat tuaj? Po e theksoj përsëri, më pëlqente shumë mënyrën se si regjizori e tregonte historinë në televizion, duke e gërshetuar muzikën, dialogun. Kjo më ka pëlqyer shumë, megjithëse nuk kemi patur kinema në qytet, por unë kam qenë shumë i lidhur pas televizionit, ndoshta edhe fëmijët e tjerë, po tek unë ishte pak më e theksuar. Pra më pëlqente mënyra si regjizori e tregonte historinë nëpërmjet imazheve, gërshetimit të muzikës dhe të gjitha ato komponentet e tjera të bukura të fotografisë, letërsia, kuptohet skenari, thelbi. Dhe fillova ta reflektoj dhe unë këtë dëshirë duke realizuar filma të shkurtër dhe kam realizuar filmin e parë të shkurtër, Your Turn, që unë do ta prek pak më vonë, pasi para se të realizonja filmin, jam drejtuar shkollës së filmit këtu në Amerikë, por për shkak të kostos të madhe që ajo ka patur, kam qenë i detyruar të gjej rrugë të tjera për të marrë eksperiencën në xhirim dhe instruktori i filmit pa dëshirën time të madhe për filmin. Unë kisha edhe një skenar gati kur i drejtova shkollës së filmit, sepse kisha dëgjuar që përdoreshin për kreditet pasi të mbaronje semestrin e parë duhet bëjnë edhe një realizim të shkurtër të filmit dhe më orienton në klubin e regjisorëve të pavarur, që i themi ne këte janë Upstate Independent Filmmakers, pra janë regjisorë të pavarur të cilët mblidhen çdo muaj dhe diskutojnë për projekte të ndryshme, për realizime të ndryshme dhe aty pata fatin të njoh njerëz dhe të punoj nga afër në projekte të ndryshme si asistent producent përpara se të hidhem të realizoja filmin tim të parë të shkurtër. Çka ka pëlqyer mas shumë të kjo eksperiencë? Cilat kanë qenë ato detaje, ndoshta ato gjërat më të vështira që i ke përjetuar në atë kohë edhe momentet më të bukura? Vështirësia kuptohet është ndryshimi i kulturës, ti kalon nga një kulturë në një kulturë tjetër, mundohesh të i përshtatesh, mundohesh të kapësh ritmin e jetës, duke punuar, por duke ndikur dhe pasionin dhe artin njëkohësisht, por kjo eksperiencë, sepse ne kishim shpirtin e mbushur me art, kjo eksperiencë më dha më poqi artistikisht dhe profesionalisht, sepse aty pash për herë të parë një produksion të madh. Kam marrë pjesë në një projekt që quhej Who Killed Hazel Drew, kush e vravi Hazel Drew, një histori që preku shumë dhe mediat në Amerikë, sidomos media në shkruar në shekullin e 19 dhe regjizori John Hassler, që jeton në qytetin tim, sepse Amerika është e madhe dhe nuk është, pra janë shumë shtete, shumë regjizor, jeton në qytetin tim, jem rinjohur për qytetin tim, mblodhi njerëz që ishin të apasionuar për të sjellë këtë historinë e jetë. Ka qenë një periudhë kohore 1 vjeçare, të cilët të gjithë ishim të angazhuar. Ne punonim në fundjavë, sepse ditët e tjera njerëzit punonin, kishin angazhimet e tyre dhe ishte shumë e vështirë të fokusohesh vetëm në realizim, por aty më dha një eksperiencë që pash mënyrën, kulturën e të punuarit, mënyrën se si regjizori organizonte, pasionin dhe dëshirën e aktorëve, por dhe stafit që punonte. Pra ishte një eksperiencë shumë e bukur dhe unë mundoja që këtë eksperiencë ta reflektoja dhe në vendin tim kur u ktheva për realizimin e dytë të filmit metrazh të shkurtër Aroma e Trëndafilit të Kuq, po gjithashtu dhe realizimin tjetër, Puthja e Fundit, të cilët tashmë ka filluar dhe rrugtimin nëpër festivale ndërkombëtare. Flasim pak për këto festivale. Po. Cilat kanë qenë ato filme, do më thonë, cili ka shkuj pare, çfarë eksperiencë ka qenë me po që filmi juaj po është pjesë në një festival? Festivalet kanë qenë vërtet një eksperiencë e bukur dhe janë jo vetëm thjesht për të shfaqur projektet e tua, por dhe për të krijuar miqësinë, për të njohur me njëri tjetrin, me njerëz që kanë po të njëjtët pasione, të njëjtët ëndra dhe dëshira si ty. Festivalet kanë qenë vërtet një eksperiencë shumë e bukur. Unë kam marrë pjesë në 20 e ca festivale, jemi vlerësuar me 13 çmime të para dhe 5 nominime me filmin Aroma e Trëndafilit të Kuq, ose siç e themi në anglisht Red Rose Aroma, që është edhe versioni internacional dhe në poster. Dhe kjo ka bërë që të krijoj atë njohjen dhe me njerëz të tjerë që jetojnë në vende të ndryshme, por ju ka dhënë mundësi dhe aktorëve që luajten në film për të njohur me producentë të ndryshëm, me njerëz për të bashkëpunuar në projekte të ardhshme.
Po pikërisht jeni në një botë të përbashkët, të gjithë bashkë dhe kjo është ajo e veçanta pikërisht e festivaleve. Pra, po ashtu desha të pyesja çfarë ndjenje është kur e sheh që filmi juaj po nominohet, po fiton çmime. Si ndjeni nga brenda? është vërtet një gëzim i madh sepse i tregon vlerësimin e punës e sakrificës që ti bën për të realizuar diçka. Të realizosh një film nuk është e thjeshtë, duke u nisur si nga ana financiare, koha, distanca, largësia, sepse unë jetoj larg, duhet të kthehem, të realizoj. Shpesh ndodh që nuk arrin të gjesh aktorët e duhur, nuk shkojnë gjëra siç duhet dhe duhet të kthehesh përsëri, ashtu siç më ndodhi me kur përpoqja për të realizuar filmin e plot me metrazh të plot në dritën e detit. Unë jam kthyer nga Shqipëria para një muaji dhe nuk arrita të gjej një aktor të përshtatshëm për filmin dhe kjo më detyron që të kthehem përsëri vitin tjetër, pa të bëj një pauzë, ta mbaj pezull projektin për të shkuar përsëri në Shqipëri vitin tjetër dhe shpresoj që gjërat të shkojnë siç duhen për të realizuar filmin. Desha të rikthehem tek krijimi i filmit të parë. Si ka qenë ajo si eksperiencë? Ka qenë një eksperiencë mbreslënse. Unë sa po kisha përfunduar projektin që kam punuar si producent asistent dhe në një nga këto kafenet që ne ndalojmë që ndodhet pranë qendrës kinematografike ose tu në qytetin ton, takoj një patriotin tim, sepse ne shqiptarët i themi patriot njëri tjetrin, sepse kam miq edhe nga Kosova, nga Maqedonia, dhe gjatë bisedës më thot pse mos realizojmë diçka këtu, qoftë një film të shkurtër. Dhe më pëlqeu shumë si ide, që më nxiti më shumë dëshirën dhe fillova të realizoja, të hapja ato prozat e mia, shkrimet e mia dhe aty gjej një skenarin Your Turn që të kthehet radha jote në zhanrin thriller. Për fat të keq na zuri periudha e pandemisë, mbajta pezull pak projektin dhe kam xhiruar në periudhën e pandemisë, por në behar, për vitin 2020 fillojnë gjërat sikur u hapën pak dhe mblodha stafin, njerëzit e duhur për të realizuar dhe ka qenë vërtet një eksperiencë e bukur me gjithse vështirësitë, masat e marra, ato të punuarin me maskë, me distancë që na lejoheshin nga qendra kinematografike për të filluar xhirimin. Po pikërisht ajo ka qenë ndoshta periudhat që kemi mujt me hy ma shumë botën tonë të artit, por ato kufizimet kanë qenë vështirësitë kryesore, pra pavarësisht rrezikut është dashur me gjetë një mes. Po, ishte edhe periudha e frikshme, por ishte edhe ajo periudhë ku njerëzit kërkonin të bënin diçka, të realizonin diçka për te asaj frikës që të gjithë na kishte pushtuar nga virusi ku gjithçka ishte e mbyllur. Dhe besoj se deshim të jepnim pak frym, pak jetë asaj periudhe, duke realizuar diçka brenda mundësive, kuptohet. Pse pikërisht ky zhanër ju ka tërhequr? Më pëlqejnë dhe zhanrat e tjera, jo vetëm zhanri thriller, por kjo ishte më e mundshme për të realizuar sepse u xhirua në një ambient të brendshëm, ishte shumë e vështirë të xhirohej në ambient të jashtëm, duhet kalojnë në disa rregulla, siç e thash ato rregulla që kërkonin gjatë pandemisë, aktorët duhet kishin bërë vaksina, domethënë ishte periudha që pandemia kishte vendosur rregulla për çdo sektor, si në art, ashtu dhe në biznese apo në puna të tjera dhe unë detyrova të zgjidhja një skenar që të ishte i përshtatshëm dhe të xhirohej në një ambient të brendshëm, ku mos ishim shumë të binim shumë në sy për punën dhe aty pasaj në ambientin e brendshëm kishim ato punonim lirshëm, si thua, pa patur atë frikë që kishim shkelur ato rregulla që na u caktuan. Dhe kjo është edhe arsyeja që unë zgjodha atë lloj zhanri dhe atë lloj skenari, sepse ishte vetëm xhirimi në një ambient të brendshëm. Pra që ka përshtatur kështu në dy mënyra, po ashtu edhe është më interesant kjo. Po zhanret e tjera, cilat ndoshta i preferoni, keni më shumë në zemër? Më pëlqen zhanri romans dram, ndoshta aty e gjej edhe veten sepse më pëlqejnë skenaret që trajtojnë botën shpirtërore të njerëzve, e cila është bota më e bukur. Njerëzit shpesh ndruhen
të shfaqin atë që kanë përbrenda ose të shprehin lirshëm. Dhe ky lloj zhanri të jep një farë reflekti tek njerëzit, por gjithashtu e bën që dhe një pjesë e madhe ta gjejnë veten aty. Dhe pse jo ti të inspirosh dhe njerëz të tjerë për të treguar historinë e tyre. Dhe unë në natyrën time kam patur gjithmonë që më pëlqen kur njerëzit flasin lirshëm, tregojnë historitë e tyre dhe në përmarrëdhënie me miqsinë i them gjithmonë, tregoni diçka të bukur nga jeta juaj sepse unë dua ta sjell në ekran. Dhe nuk ka gjë më të bukur se sa të tregosh botën shpirtërore të njerëzve. Pikërisht arti na ndihmon për me tregu ato që nuk mundemi me tregu me fjalë apo me një bisedë të thjeshtë dhe shfaqim në ekran, në shkrim, në piktura të ndryshme. Është një lidhje ndoshta se emocionale që e kemi njeriu me njeriu, publiku me regjisoren. Shumë e vërtet, madje dhe arti është pjesë e krijimtarisë, pra është pjesë e qenies së njerëzore. Dikush është në art, dikush është në muzikë, dikush është në pikturë, pra ne në natyrën tonë krijojmë, po krijojmë nga forma të ndryshme. Është terapeutike në një mënyrë arti për ju? Po, patjetër, është një kënaqësi shpirtërore. Arti të dhuron emocion, të motivon, të bën që vështirësitë e jetës, rutinën e përditshme, angazhimet e tjera t'i kalosh më me lehtësi. Për momentin ne hapim premierën në Toronto, me filmin Puthja e fundit dhe nuk ka gëzim më të madh, dhe presim atje dhe nominimet së shpejti, besoj në muajin e tashme kam për të dalë dhe nominimet. Gjithashtu pres dhe me emocion nga festivalet e tjera përgjigjet. Pra, kjo lloj motivimi kur ti zgjohesh në mëngjes dhe gjithmonë shikon emailin, sepse tani gjërat janë elektronike, nuk është si më përpara që na vinin me post në shtëpi. Kontrollon emailin dhe nuk ka gëzim më të madh kur ti merr atë kualifikimin në festival dhe pastaj vazhdon me emocion garën për të parë nominimet dhe të tjerat me radhë. Pra, e kemi atë stresin e mirë, pra pak para se me dalë filmi, kështu. Çka presëm? Është një shprehje që thotë është lodhje, po është lodhje bukur shpirtërore. Edhe stresi, të gjitha këto janë gjë që të dhurojnë në fund të ditës kur ti mbaron diçka ti ndjehesh shpirtërisht i mbushur dhe i çlodhur, sepse ke realizuar diçka të bukur. Desha të fokusohem tek mesazhi pikërisht i këtij filmi dhe a me të vërtet kemi një copë të shpirtit tonë në çdo pjesë të artit, në çdo film, në çdo shkrim? Po, gjithmonë regjizori, poeti, shkrimtari, fut nga xhepi i tij, themi si shpreh, vendos nga xhepi i tij diçka, një pjesë të jetës së tij dhe krijimtaria ime si krijimtari letrare dhe artistike filmike ka diçka të brendshme, por gjithashtu janë dhe eksperiencat që vetë jeta na sjell, vetë jeta është film, secili prej nesh është art. Shakespeare thoshte gjithë bota është një skenë ku ne jemi aktorët. Pra, janë pjesë dhe nga përjetimet, kujtimet e jetës, por janë dhe nga njerëzit rrethi shoqëror, eksperiencat e tyre. Të gjitha këto të inspirojnë, të motivojnë për të shkruar diçka ose për të krijuar diçka artistikisht. Sa mendoni që në fakt vlerësohet arti? Jo e në Amerikë, por edhe në Kosovë, në Shqipëri, a ka ndonjë dallim? Është e vështirë që arti independent, si që jemi ne regjizor independent, të ketë sukses shumë të madh, por gjë tani suksesi ka qenë në për festivale, ka qenë mjaft i dukshëm, i dallueshëm dhe kjo ka nxitur dhe publikun vendas të na mirëpresë. Më jam kthyer me premierën e filmit Aroma e Trëndafirit të Kuq, sallën e kinemase kishin plot, dëshira për ta parë ishte akoma më e madhe dhe tani ne po mendojmë se në cilën platformë mund ta vendosim filmin për t'i dhënë mundësi dhe pjesës tjetër të shoqërisë për ta parë. Pra, ka dëshirë në vendin tonë për të parë art, për të parë diçka të bukur, diçka të pavarur që realizohet brenda mundësive. Ne nuk e kemi atë luksin që kanë studiot e mëdha filmike në Los Angeles apo në New York apo në vende të tjera, por krijojmë brenda mundësive me aq mundësi sa kemi si financiarisht ashtu dhe nëpërmjet kohës dhe stafit.
Po pikrisht ne po është e përmendëm më pak më përpara vështirësinë e gjetjes së aktorëve, koha e shkurt, krejt to janë ato vështirësitë e akumulume, të cilat do të me qenë goxha e organizuar për me përmbledh dhe me qenë gjithçka ndoshta në një kohë shumë të shkurt mu përfundu krejt në rregull. Shumë e vërtet, sepse është e vështirë tani të jetosh me art. Shumica e njerëzve bëjnë punë paralele, të cilët nxjerrin të ardhra dhe unë nuk është se jetoj me art, detyroj bëj punë paralele për të siguruar jetesën dhe kjo bën akoma më të vështirë. Po pikrisht sepse ndoshta nuk keni atë shumë kohë për të marrë konstant me një film. Pikërisht, edhe fokusi nuk është se je gjithë ditën i fokusuar në art, ke angazhimet e tjera. Arti është bërë tani pas pune, i themi ne do merremi me art ose në kohën e lirë, pra ta gjejmë atë momentin kur dhe pjesë e stafit jenë dhe ata të lirë. Supozojmë, ne mbarova xhirimet vitin e kaluar, 2025, por nuk kisha mundësi të bëja editimin, të bëja kompozimin e muzikës, sepse kompozitori është larg, editori jeton në Kentucky, në një shtet tjetër, dhe unë isha i detyruar të fluturoja, të shkoja për të bërë editimin, dhe pas u ktheva përsëri, pastaj shkova tek kompozitori, të cilën e kam në orë gjysmë me makinë nga qyteti ku jetoj, pra distanca, koha, këto e bëri më të vështirë, e bën më të vështirë përfundimin e diçka, jo vetëm thjesht realizimin, po dhe përfundimin, dhe kjo është edhe arsyeja që unë hyra pak me vonesë në festivalet e filmit, ja tani kam hyrë pothuajse edhe një muaj, dhe një fakt tjetër ishte sepse ndodhesha edhe në Shqipëri për realizimin e filmit të plotë. Pra e gjitha kjo duheshe kohë, duheshe angazhim për të përfunduar sado i shkurtër të jetë filmi. Desha të kaloj tek letërsia. Në tregon pak për shkrimet e tua dhe pse pikrisht ke zgjedhur prozën dhe poezinë, a janë këto ndoshta në ndër dy zhanret më të vështira për të përpunuar në letërsi? Si poezia dhe proza janë nga dy forma më të bukura të shprehurit, unë i dua të dyja, si të pyesësh atë nënën cilën do më shumë nga fëmijët, pra i dua të dy si poezi dhe prozë. Proza të jep më shumë hapësirë për të shprehur, sepse është si format të jep më shumë hapësirë dhe ke vend, ndërsa poezia është pak më limituar, por është e bukur. Të dyja kanë qenë që në hapat e para të adoleshencës, ku ashtu si të gjithë të rinj të fillon shprehje, fillon bën dedikime, shoqe së bangës, një shoqe tjetër që ti ke simpati, dhe më pas me vitet kjo krimtari piqet, dhe aty kam filluar hapat e para në poezi, por unë kam qenë inspiruar shumë nga një nga shkrimtarët, poetët më të mëdhenj, Omar Khayyam me Rubairat, ka qenë pikërisht në leximin e klasit të 8, ne kemi patur një fragment të shkëputur nga libri i madh dhe aty më pash jetën e hedhur në vargje. Më pëlqeu shumë, më intrigoi jashtëmase dhe kjo më ndezi atë shkëndijnë dhe dëshirën dhe unë për të shprehur në vargje. Pra, kjo ka qenë, si thua, nisma e parë për të krijuar, dhe më pas kuptohet krimtaria do përmblidhet një libër, sepse në qoftë se mbetet vetëm thjesht shkrime pa u vendosur në një libër, atëherë humbet, dhe nuk ka gjë, do të ishte vërtet fatkeqësi për një krijues që të humbiste krimtaria. Dhe vendosa për të publikuar 2 librat e mi, kam publikuar librin Në buzët e një gruaje, cili është një libër me lirika të ngrohta, për lexuesit që e kanë lexuar dhe ata që ta lexojnë do ta shohin dhe ata veten aty në ato vargje, dhe libri tjetër, Vëllimi me proza në kratë mbrëmjes fshet puthja, janë proza poetike, po disa janë dhe në formë skeqe ose skenari, sepse në formimin si regjisor i kam trajtuar si filma të shkurtër. Pra paka shumë kjo ishte formimi në të dy aspekte, si në prozë dhe në poezi. Në këto dy vepra, ka qenë ndoshta ndonjë prozë, ndonjë poezi, dedikim për dikë, apo për familjar, për shoqëri, për dikë të veçantë? Po gjithçka janë kujtime të hedhur në vargje patjetër, janë çaste të përjetuara, kujtime, pra gjërat janë dedikim, gjithçka është dedikim, por janë dedikime ose eksperienca që dhe tek njerëzit e tjerë kanë ndodhur. Ndjenjat, momente dashuria e parë, ose rënja e dëborës,
gjithë këto faza në jetë ose gjëra që ne ndodhin, ardha e stinës, vjeshta, dimri, pra të gjitha këto përjetimet tek njerëzit ku ne shprehim në vargje janë gjëra të përjetuara shpirtërisht, janë nga bota shpirtërore. Por si që theksova, bota njerëzore është e njëjtë dhe ata që lexojnë kanë po të njëjtin ndjetësi, të gjithë duan dashurinë e parë, puthjen e parë, pra kanë një kujtim shumë të bukur dhe më vonë pasaj jeta sjell ato gjërat e veta dhe këto mbeten kujtime. Po pikërisht dhe janë momente të cilat gjithë njerëzit në botë përjetojnë dhe domethënë i kujtojmë me mallëngjim dhe kemi një moment shumë të mirë kur mundemi edhe me gjetë veten në atë libër, pavarësisht që mund të jenë dedikim pikërisht për dikë, por nëse një person tjetër e lexon atëherë edhe ai ka më pas eksperiencën e parë, dashurisë të parë, të momenteve të ndryshme. Po, është e vërtetë. Desha të fokusohem të këshillat që ja u kishit thonë, ndoshta një regjisore apo shkrimtare, cili don me hyrë në këtë botë të artit dhe me të vërtetë me hy fuqishëm, pra me marrë me seriozitet dhe me pasi një karrierë në të ardhmen. Këshilla ime për çdo të ri i cili është në hapat e para dhe ka një dëshirë, një pasion të madh është që të ndjekë ëndër. Të ndjek pasionin pavarësisht vështirësive, asgjë nuk është e lehtë, por kur ke pasionin dhe dëshirën, gjithçka është e kalueshme dhe arritshme. Pra ndiqni pasionin, nuk ka rëndësi sikur dhe mos jetë në fushën e regjisë apo në letërsisë dhe artet e tjera. Ne kemi nevojë, ne duam shumë dhe muzikantët, ne duam shumë dhe piktorët dhe skulptorët. Pra të gjithë ata që janë krijues që sillen diçka pozitive për njerëzit, sepse në këtë jetë ne kemi nevojë për diçka të bukur, diçka pozitive, që të kultivojë dhe një kulturë tek njerëzit, të rritë njerëzit të asimilojë kulturalisht me dëshirën për të bukurën. A keni pasur komente apo reagime pas leximit librave tuaja ose shikimit të filmave, momente pozitive të cilat me të vërtetë kanë arritur qëllimin që e keni pas për mi shfaq ato? Po e cek pak për promovimin e librit. Promovimin e librit, librin e kam promovuar në shoqatën Vatar, këtu në New York, është një shoqatë që gjithmonë na hap portën për të sjellë krijime të ndryshme për të promovuar artin, që ndihmon dhe shqiptarët e diasporës kuptohet, por e kam promovuar dhe në qytetin tim të velindjes dhe ka qenë vërtet një emocion i veçantë sepse jam kthyer pas disa vitesh dhe kam gjetur po të njëjtën ngrohtësi nga rrethi miqësor, nga njerëzit ardashit, dashamirësit e letërsisë. Ndoshta tani me periudhën e internetit, njerëzit janë larguar pak autorit, janë larguar librit, nuk është si më përpara që ja afroheshin më shumë librit librarive për të blerë libra, sepse janë tërhequr më shumë nga rrjetet sociale, por përsëri ajo pjesë e vogël që ekziston për mua mbetet elita e shoqërisë në çdo aktivitet. Janë njerëz mësues, brezi, po thuaj se ishte, besoj se uroj të mos jetë brezi fundit që ka dëshirë poezinë, por ka patur momente të cilat i kanë dhënë vlerë, kanë treguar që letërsia nuk vdes kur, poezia nuk vdes kur, ajo është gjallë, qoftë dhe nga një grup i vogël i njerëzish, po janë elita e shoqërisë. Dhe gjithashtu ne kemi marrë dhe vëmendjen mediatike, pavarësisht tani se mediat janë gjithmonë pas shikueshmërive, njërin tjetësisht ndryshojnë me ritmin e jetës, me vetë njerëzit, por kam mbështet akoma artin, mbështet letërsinë dhe nuk e lej që promovimi të harohet, pra të harohet në heshtje, po të marrë vëmendjen e dur dhe pse jo të treq dhe brezin e ri të rikthehet edhe një herë letërsisë dhe poezisë. Po pikërisht ndoshta është bërë më vështirë, por është bërë edhe më veçantë. Pra është diçka më ndryshe dhe edhe në fëmijëri, pra gjithë fëmijët e kanë këtë ndjenjën cilën është pak më speciale me pas një poezi e shohin si një format veçantë të artit, pavarësisht që është epoka e digitalizimit, po mundohemi ndoshta edhe print, po mundohen goxha shumë në shkolla që me përfshi librin, mos me qenë në harresë. Shumë e vërtet dhe duhet nxitje si nga anë prindërve, nga anë mësuesit, që brezi tani që është pas lojrave elektronike dhe kanë humbur
atë shihen, atë ndjesinë e leximit, atë ndjesinë kur librin e lexonte shokut e ja merr një ditë e diskutonje, është diskutimi sepse arti nuk është vetëm thjesht të shfaqësh punën, po është dhe të mbledhësh njerëzit, të mbledhësh komunitetin. Dhe nuk ka gjë më të bukur kur në një komunitet ti reflekton dhe sjell nga krimtaria jote dhe merr gjithashtu. Pra si thua krijon dhe një lidhje dhe kjo është lidhja më e fortë njerëzore, si në shoqëri dhe në çdo marrëdhënie të tjera. Doja t'ju pyes, ku e keni gjetë vetën shpirtërisht më afër, në letërsi apo tek filmi? Vështirin këto të dyja, po gjithmonë fillon nga letërsia, pra nuk mund të realizosh një film pa pra janë të ndërlidhura kështu. Po janë shumë të ndërlidhura, është e pamundur sepse një film i bukur ka në thelb një skenar të bukur. Dhe që të realizosh një film duhet të kesh patjetër një skenar të bukur. Dhe pas skenari i bukur çdo gjë sado të jetë bukur vizualisht nuk do të tërheq. Për shembull, ne shohim reklamat kanë bukurinë e tyre, por nuk kanë në thelb një skenar, ashtu siç e ka filmi. Pra nuk ka. Mua më ka tërhequr shumë kinematografia europiane, aty unë kam patur dhe frymëzimin, se kam gjetur frymëzimin, ka qenë brezi i New Wave, që quheshe, ose vala e re, ka qenë brezi i viteve 60-70 që kanë ndryshuar dhe kulturën e shoqërisë në Europë. Ka qenë brezi i romancierëve, ku kinemaja ishte poetike, kanë qenë të mëdhenj regjisorë si Jean-Luc Godard francezi, Giuseppe Tornatore, është regjisor italian, Sorrentino, pra Bernardo Bertolucci, pra janë brez që janë dhe prozator, poet dhe në skenaret e tyre, në filmat e tyre kanë në thelb letërsi dhe nuk ka gjë më të bukur kur një film ka në thelb letërsi. Dhe ne vëmë re shpesh filmat që janë bazuar në libër kanë sukses dhe nuk humbasin me kohën. Pra sado vitet kalojnë e përsëri u kthehemi, siç është filmi Nicholas Sparks Notebook, që është një nga filmat që i mbeti dhe i rezistoi kohës. Edhe sot dhe kësaj dite njerëzit e shohin me shumë admirim, me shumë dëshirë. Po, pikërisht dhe në rrjetet sociale shohim që shumë persona tashmë dhe i krahasojnë se si është realizuar filmi, si është realizuar, si e kanë imagjinuar ata në fakt në libër, dhe është një diçka edhe pak më interesante, pra edhe i mbijeton kohës, siç thatë edhe jo. Po, është e vërtet. Asnjëherë nuk i ikën vlera diçka që është e bazuar në letërsi. Domethënë sado ne të kthehemi të komercializojmë filmat, të shesim biletat, të shohim gjëra timati me shitje biletash dhe me këto asnjëherë nuk e zvendëson një skenar që është i bazuar në letërsi. A e vreni ju si regjisor kur e shihni për shembull ndonjë film, kur diçka është e bazuar në letërsi, pra një përmbajtje është e bazuar në letërsi dhe ndoshta ai person me të vërtetë ka me shpirt të shkruan skenarin, e këto është poet kështu në vete. Po, unë po i kthem regjisorit italian Giuseppe Tornatore që është dhe prozator dhe regjisor dhe po t'i vësh re në filmat e tij dhe dialogu vet ka letërsi në thelb sepse ka metaforë. Në krahasim me filmat e tjera e cila gjuha është një gjuhë zhargone, gjuhë e thjeshtë dhe nuk ka banalitet në kuptimin, pra nuk ka shumë fjalë që është e vështirë të dëgjosh në rreth familjar me fëmijë, po ka dialog shumë të bukur dhe aty dallohet se niveli regjisorit në radhë të parë, por dhe niveli skenarit është bazuar në letërsi apo jo. Dhe po ti sheh filmat italian, si filmat e Tornatores, Bernardo Bertolucci, Sorrentino, i cili është po ashtu dhe një regjisor i cili fut shumë letërsinë në thelb në film, është këtë filozofinë e jetës. To kanë në krahasim me filmat komercial që janë thjesht dialoge shumë të varfra, pavarësisht se mbajnë aksionin e filmit, i dallon shumë shpesh dhe unë jam më shumë i tërhequr pas këtyre filmave që kanë letërsi në thelb sesa pas filmave komerciale, të jemi sinqert. Megjithëse i shoh thjesht për kuriozitet për të parë anën regjizoriale, si e sjell filmin, aktrimin, ana vizuale kuptohet, por gjithmonë i qëndroj të vjetres, i qëndroj klasike sa asaj shpirtërore, që të dhuron kënaqësi. Është vështirë me po një përmbajtje duke marrë parasysh se është ndoshta si defekt profesional që e analizoni çdo gjë tek një film e dini nga vjen pse bëhet? Mendoj se kur merresh me film dhe sheh një film e sheh jo vetëm të kënaqesh shpirtërisht, por bësh në një farë mënyrë edhe kritik i atij filmit,
para ekranit të madh. Dhe duhet të zgjedhësh atë që ty të pëlqen tek arti dhe ti fillon e bënde kritikën e vet, për shembull mënyra e aktrimit ose filmi, ka filma që kanë patur buxhet shumë të madh nga studio të mëdha, por nuk të kanë dhëruar kënaqësinë që të ka dhëruar një film që ndoshta nuk ka patur buxhet shumë të madh, është bërë me shumë vështirësi, por ai në thelb ka patur një skenar të bukur, ka patur një histori të bukur dhe sakrifica që ka bërë regjizori për ta sjellë e bën akoma më të bukur dhe më intriguese që ti ta shohësh atë film dhe ta vlerësosh. Po. Atëherë, faleminderit shumë për këtë intervistë, edhe pse nga larg është bërë mundur, dhe keni nda kohë sot këto me diskutu krejt këto tema kaq të mira, të cilat me të vërtet, sa do pak jemi lidhë shpirtërisht edhe me shikuesit tonë sot. Të falenderoj për ftesën dhe për hapësirën dhe më vjen mirë që media i rikthehet duke suportuar artin, duke suportuar regjizor të pavarur, shkrimtar, poet dhe vërtet e vlerësoj. Faleminderit shumë për hapësirën. Pikërisht, faleminderit për ju edhe një herë. Ditë më mirë. Dashur shikues, kaq kishim për sot, mos harroni të riktheheni nga hëna në të premten nga ora 17 e deri në takimin e radhës. Mirupafshim.